survejohet nga policia, Rama reagon dhe i jep një mesazh Bashës. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas lajmit se Lulzim Basha po survejohet nga policia e shtetit. Me anë të një postimi në Facebook, Rama e quan PD-n babale partin dhe se lajmet në lidhje me këtë çështje janë të shpikura. Në një postim në Facebook ai shkruan: "Babale partit e babale opozitës kanë shpikur sot një përgjim të policisë së shtetit për babale kryetarin e partisë Babale Demokratike. Shpejt do të dalë vërteta e babale përgjimit të shpikur dje për ministrin. E ndërkohë le të qeshim me babale përgjimin e shpikur sot për Lulzim." Shkruan Rama në Facebook.